Përshëndetje dhe mirë se ne përshëndetje të Opinion Gamer. Sot do të bëjmë Çarli Challenge. Mi se nuk është shumë vonë. Nuk është vonë fare, është ora tuk po shko 5 e gjys. Dhe ja ku kam përgati këto. Në kam përgati 2 lapsat. Kam përgati kështu yes, po, no. Jo, për të kam përgati pila. Të këtu. Ok, njërështë. Gati. Charlie, are you here? Charlie, are you here? Oh! O, t'u nëjë shu t'atë shurëmën? Vëtëm se nuk ditë bëj editim, po ta kishë një shu atë shurëmën. Ta kishë... O, t'u në, levizi karike, o, t'u në, oh my god. Levizi karike, o, t'u në, levizi karike, o, t'u në, levizi karike. Oh my god. Charlie, are you here? Oh my god. Charlie, are you here? Charlie, are you here? Edhe, funit, se pysma. Charlie, are you here? Charlie. Are you here? Charlie, are you here? Oh my god! Pretty near. Pse do të viste kjo këtu? Charlie, are you here? Hey. Charlie. Oh my god, she's put together. Charlie, are you here? Charlie, are you here? Charlie, are you here? Charlie, are you here? Oh my god. Që si ishte? Ta të regojnë. Në këto. Kuqe. Ja, shqipin e pak si ishte. Këto, ishin këto. Ishte kjo. Kjo, këto. Shkoj. Këto. Oh my god. Do t'a provoj edhe një herë, çuna, për herë të fundit. Është herë për të vënë një herë.
Charli, are you here? Charli, are you here? Charli, are you here? Shifto. Edhe jeri shpërca shkoj minuta 5 minuta. Edhe një herë. Charli, are you here? Oh my god. Charli, are you here? Charli, are you here? Oh my god. Elash fare. Okej. Kaq ishte edhe për sot. Shihemi në videon e radhës. Me Hey.